28 shkurt 1998, dita ku rezistenca e shqiptarve tashme kishte filluar. Në atë ditë forcat serbe do të përballeshin me ushtrinë çlirimtare të Kosovës, te vendi quajtur Gjashtë Lisat në Elikoshan. Por pas kësaj betaje forcat serbe barbarisht vranë 24 banor krejtësisht të pafajshëm të Elikoshanit dhe Qirezit. Në atë ditë viktimat e pafajshme përpos që u vranë, ato edhe u masakruan. Me këtë akt, policia dhe ushtria serbe filluan fushatën e vrasjeve masive, masakrave, gjenocidit, djegjes dhe spastrimit etnik për dy vite me radhë. Por nga kjo datë do të skalitej thellë në zemra tona dhimbja për të gjithë rënët e asaj masakre. Tepër trondit se do të ishte sulmi mbi familjen Ahmeti në Likoshan, ku forcat serbe e maltretuan e me pas ekzekutuan para dyerve të shtepis, 11 burra, 10 prej të cileve nga kjo familje. E rënd ishte dhe humbja e 4 djemve të Sheremet Sejdiut, të cilet para vetes kishin shumë synime. Përbacën Sheremet kujtimi asaj dite në gjallë dhimbje në njët, atëherë kur pas një vizite që i kishte bërë vëllaut në Prishtin, çdo gjë për rreth ti kishte ndryshuar. Unë jam Sheremet Sejdiu, Qirezit, Logja e Prakazve. Boba i 4 djemë që ndvronë. 98-ën, s'kem pas kur farë diçkove në të këshia kërkun këtu katunet. Jumë shku të vlovë, ku më buën, qëtu në ka e mordhë, ku më linë, ku më aranë që. Njerë ta në prakazë, po të shi këtu i shkonë, një mordhë, ku më letë në të nërë malë, gjithë natën. Te i ndilën që në shkuta, kërë në morë ndilën. Njërë më thanë dy, për më durë më të shi katër. Për jetë u vaqë ashtu, po tash po thamë. Nuk edhe letë, po për shkatë kërë su pritë mirë, më të rejëm. Gjithë su pritë keshë, kërë në rëkë fatë, se rëkë, kërë në tash po thamë. Nuk edhe letë aranë. 80 vjetë për mujën, 80 për jëndë më dhoja që 24 vjetë. Boba në unë a kur se erim e vlatë. Se ata beshjeri i modhi mi kalon djole qikë, reja këtë. Dy binerë që në konë diplomunë. Kemi i fizikë në disha gjohë që të kryni, diplomunë. A i vuglin, jo, i shkullën e mesme. Më rritim që është të po, du me dollë pak, si në fillim. 95 më konu të be. 6 javë ditë. Ditë në mëromi ka li binishtë. Se i keni mikë për Likashoni, shko gozi me zërë i fatav dyli. Po qysh me asje se ditë i në konë bërgë zi sëherë. Me pranu senet që shësion të avdohke me kjeshë, se zdiqë. Edhe dule për të 10 minutave. Ne jetën, 2 vetë delë të i aktyr, 2 më vetëshin, unë e ta në shfëllim se di sërbishtin. Aty që është e dyre me një drunë, një erë pëse nga këtë rëthu, që 6 javë s'ke fërë, aty dytën edhe ishë dhe drunë i gjithë qysh. Arrejnë. Si këmë pranu, dollë një sova i kuqis kursarëve, i ka gjithë të nëzmi në vendinë, i ki bine që po, së s'po kalëzën, qëtash po më kalëzën, qëtash po të kalëzëj, sërbishtin se di. Se zëtë neja dhe të të që përgaboj. Qëtën që të otë më ka dhënë nazmija, bo, pëse e në ollë. Thashtë që shtë ishtë. Thashtë du më shku, jo, bjo, jo, më shku atë jo, sa dire mo dhe kanë thonë me i, po dire vugën me dollë. Qa përkërkën për i meje. Si pa shkullë, si bujkë, pa punë kërkën, ata sigurisht e din që një në fakultetë.
Dhe aty e rejtë ata 16 vjeqarë kisha me zërë. Së për mërë beqirën e kishë ushtrinin në orë në shqeqiri. Jo vishë ata, po shkojmë ju e lamë, tha boba jam që ki mundësi në letë mirë. O, nazmi, tha, rusë e fullë diqka mes një zërë dhe dalin, jo mes në nejtë kjeqe. Mos për gaj kërkoni shpjole, jo mes ki gale, po këgjavë zërëm dhe përbalu. 96 në petim kënë, 97 djemë dikon veleni të mëstrata, Prishtinë. Edhe djemë të vladë mi kam shtu atje. 98 në karo, këtë se kënë gjumë, pa ditë në kur gjumë. Jemë kënë Prishtinë ka të zova, kërë i morët ka thënë, dhe djemë sa lëgja pra ka zve, dhe dhe gjeli të rishonë për lithojnë. Më nësëm në këthynë një ulicë, durë në për mërë, të se dëllë i pëtire që në kënë, këmë nëjtë marës, këmë ditë, jemi si e ndesë të morë kënë qërez, jemi orë këtë pranë me e këtë kërëdhëm, këtë kështë pasë furësat më loja, kërë në morë dy poshti në vronë, dy që në kënë kështë pasë të jetë në atë një vëdë, u që ke edhe, mi kanë morë rëpt, mi kanë pështu, mi kanë qënë më halëse, kretë mi kështë në rëne, se të gjuhë se këtë nga të kënë pëllikashoni. Për dy binjakët, 24 vjeqarë në atë ku, Nazmion dhe Bedrion, baba i tyre preferon të fleste më shumë, ndërkaq lehtë kuptohet mburja që në vetë ndjen, për djemët dhe të gjithë të rënët për liri. Por si binjështë, më këfollë zëti mu, pas sot asat për 50 vjetë. Edhe në konë taftë, edhe në konë doshtën, edhe në konë punëturën për ta morë menja që kur së mjerë me shkullë. Por vend qëtuët kë jemi, u kënë si avinë, u arë drejtionë mi ka për diplomet, tha një jo, nëzmija ka kalu para këtina, ka morë diplomën, e musë më ka këzu. Qa ditë i shkuaj në gjumon me diplomu, unë shkuva atje, e edhe vronë. Në shty kaj kënë zotë që këmë bonë, Po Nazmija këna shkej ke spjegaj ke te se këmë spjegu, hatë e vazhdoj, Nazmi dhe je, unë e pi vazhdoj me njëm temin, po profesor nuk e thonë ma shumë sene. Edhe kaj kënë zo, më nëshë e miqit kuadrë të furtë e sëtë e rrë dhe kënë vërim për ta. Nuk kënë ljët asë për drejtër, asë për kërkënë në mriti që të sëtohet atëherë. Me gjithimbje në madhe që mbanë bikra, të 10 vjeqari po mundohet që të ujep të forcë familjarve, të cilët e kishën parë gjithë merën që kishtë ndodhur me 28 shkort të 98-ës. Unë e jashtë më kënë, më kanë thonë ju, ka sëllë që në mollet. Po kërë i morë, këtë këmë po, që së është punë në mirë, mi mas pori këmë më kënë rëptë. Një shpi që ati më shku, e këmë vetë grunë se dikë që dy vjetë, shalë këtë shalë botha e zezdita për djemë të unë. Edhe i poshtë në shpi dytë vronë. Ma bo një gruthet, batë shëmet jo, dhe thëmë, që shkaton zëti, e lukë, su i bëjmë na qërdojmë, për që shkaton zëti. Këshë në vro, duhet që ndrujmë. A nuk besesha. Kër i morë këtu, po thëmë, dashtoj 5.000, dash 10.000 vetin, kënë rritet, që e ponë që gjujten, ma më obë me këshqyrë që ka bo. Kër i morë, nuk më gjithë dy. Kër së vanë unë dhe dy ata, thash, bërë një punë, Një me zëtëm një maj, pështetë a zëtë, s'po ta këmë shku, thashe të rujtë atjer të rabë. Së kënë letë, po tash, marën ka për e tu gruja edhe reja se unë. Gruja e reja në kona bërë, gruja kënë edhe rejnë, një të saborës. Ata i kanë bërë këtë, i kanë po me sytë vetë, nuk kënë letë me që në kërë bëjshë amenë. Unë në malë këta për e tu, më do këmë fërcu me rujtë atë gjallë. E te këtë, Në rujtë i zëtë e kam rritë dheka për lukën edhe tashtë nuk kanë bo djollit që i ka djollit. Djollit ku martu, unë fese ke, më kanë pranu që i ka ka kërë shkullë në aja. I dhekë mjesi së është në skenraj të i punu. Po thomë që më rritën, bohëm në shtaj shola. Se kemë rastet më dhoja shumë, ka në rezultë shumë, ka në abri shumë, ka në pak lekë shumë. Më së volim për prakazë. Po edhe një të thëmë, pushka por ka fillu këtë. Por krenaria e madhe që baca sheremet ndjen, nuk asit mos përcilet edhe të këtë tjeret,
sidomos tek familjarët e dëshmorëve dhe të rënëve, që i dhanë jetë lirisë e vendit. Jo, kone rëon, nuk e lijet, shoda zëti se vërëkon, po tash për bëjt lijet, për shkat lijet, gjum juni që merë dite me zatit lozën në muëtën e përpuna. Vesht me dirë zëti, më në pajtu zemë me që pak ma mirë, nuk e pak ma doshtën. Më në pajtu njeve me i po pak ma doshtën, pak ma të mirë. Se shkojnë në ka hijek, shoda më nuk e zatitëm kush, që kem zatitë unë e dikushi. E tash po thamë, falem njësë që kënë dollë me vetë e me kujtu 24 vjeturin e tyne edhe mos më shumë me qëllu mos që në kusurë se jem plakë, jem blu edhe më i gabëje po më i më thonë ljumë juni që jam më i gjollë edhe këmë vlozën e mutra du me përshëndetë krejtë vlozën ka i kam po dhe krejtë familje që kanë dhonë dë vetin. Edhe të pështetëm zëtë në rrugë doles, ka dole më kalaj, se për shkosë të përritë miras, për mua së për kërkonin. Që në rrujmë, bëndë fort, për shtenë shku, kjenë ka orë përvarsia, i sholda gëzim tonë. Ndërka gjdita e përvjetorit të masakrës se Qirezit dhe Likoshanit, i rikëthem prapë kujtimet e asaj dite. Në dhimje 4 vletë, nuk është pak. Po kërë për shkej për të bëndë që devjes në kanë mojtë, është edhe një krenëri për pëllargaj. Se kërë për më vinë tonë, për Prishtinë. Por mu partit janë një, unë nuk jam asë një partit. E këmë bëjtë qashtë e vetë, e këmë i mojtë. Por mu të kreti, i këmë vlozën në motra. Nuk mujë me dalu, kjo maj mirë, kjo maj keqë. Ate partit shkjoj në vinë, në dëmiru. E rruj mërzin temë, mësë mujë me dalë për tereni qashtë. Se, edhe letë, por këpër vinë tonë pasha zutin një krah po, një njëm po, për të qefonë, për të jepë një krah, së përna rrënë ata, dhe të të kërë nasi rrënë, për dhe të pupë të së përna rrënë, për në dhonë një krah ma të furtë, ma të mirë, edhe duhet që në rrënë. Kjo luftë që filloj nga 28 shkurti 1998, deri në qërshorë të vitit 1999, pas vetës kishte lënë gjenocid, vuajtje e dhimbje të madhe për shqiptarët, por do t'i lënë të vend edhe krenarisë mburjes, që në fund të këti rrugtimi ja dalëm synimit tonë që filloi pikërisht në Likoshan e Qirezit.